Uroj që të mos rritë shpejt. Dhe atëherë kur të jesh rritur, mos këmbgul të jesh sërish i vogël. Kur të plakësh, mos u dëshpëro. Sepse çdo mosh ka kënaqësit dhe dhimbjet e veta, dhe ne kemi nevojë për të dyja këto në jetë. Gjithashtu uroj të jesh i mërzitur të paktën një ditë. Kështu në atë ditë do të kuptosh se të qeshësh çdo ditë është mirë. Të qeshësh shpesh është e mërzitshme, dhe të qeshësh vazhdimisht është çmenduri. Uroj që të zbulosh më shumë shpejtësi nga ajo që thash më sipër. Se në botë ka njerëz të palumtur, të depresionuar dhe të patrajtuar mirë. Të uroj ta përkthelesh një qen, të ushqesh një zog e të dëgjosh cicërimin e tij. Që dëgjohet në mënyrë triumfuese çdo mëngjes. Sepse në këtë mënyrë do ndihesh mirë pa arsye. Dhe pastaj uroj të ujësësh një farë, sa do e vogël qoftë ajo, dhe të jesh dëshmitar i rritjes së saj, që të shohësh se sa jeton një pemë. Uroj që asnjë nga të dashurit e tu të mos vdes. Por nëse disa prej tyre vdesin, uroj të qash pa pendes dhe pa u ndjerë në faj për fjalët që kur nuk u the, apo gjërat që kur nuk i bëre për ta. E nëse je burr, të uroj një grua e mirë të përkrahej, nëse je grua, të uroj një burr të mirë. Dhe ta doni njëri tjetrin nesër dhe ditën pas të nesërmës. Dhe kur të dy jeni të lodhur e të buzëqeshur, uroj të keni sërish dashuri për t'ja nisur ditës tjetër nga e para.